Avion të rritet hapësiraj për mbytur nga uji në qytetin e Shkodrës në përditësimin e fundit nga bashkia rezulton se 1910 hektarë tokë janë në pushtetin e ujit nga të cilat 960 hektar janë vetëm në njësinë administrative Ana e Malit. Rruga në fshatin Obot vijon të jetë e bllokuar për mjetet e ulta, ndërsa banorët e fshatit Oblik po furnizohen me ujë të ambalazhuar për shkak të daljes jashtë funksionit të ujësjellësit në këtë fshat. Problematike situata paraqitet edhe në Dajç, ku aktualisht janë të përmbytura 860 hektar tokë. Segmenti i Shirë që Darragjat vijon të jetë i bllokuar, përmbytje ka edhe në njësi Gurizi, Velipoj, Bërdic dhe Rethina, ku qindra hektar tokë janë në ujë. Aktualisht bashkia po grumbullon pako ushqimore për t'i shpërndarë te familjet e dëmtuara nga përmbytjet.